Me qëllim zhvillimin e portëve si qendra inovacioni, Bashkia e Durrësit në partneritet me shumë vende anëtare të Bashkimit Evropian është në fazën e zbatimit të projektit Power, një projekt ky që financohet nga programi Interreg Adrion 2014-2020 i Bashkimit Evropian dhe do të zbatohet në periudhën 2018-2019. Ky projekt synon të mbështesë zhvillimin e portëve si qendra inovacioni në mënyrë që të veprojnë sinërlidhës midis rajoneve dhe të shfrytëzohen potencialet e tyre të papërdorura në fushën e sipërmarrjes. Rezultatet e këtij projekti do të jenë hartimi dhe adoptimi i metodologjisë Power, që do të mundësojë bashkëpunimin midis sipërmarrjeve dhe institucioneve kërkimore, ndërtimi i rrjetit të qendrave të inovacionit, si dhe përpilimi i strategjive të përbashkëta të rrjeteve të qendrave të inovacionit për evolimin e portëve në qendra inovative të mbështetura nga platforma e teknologjisë komunikimit dhe informacionit. Si pjesë e zbatimit të projektit, në sallën e Këshillit Bashkiak të Durrësit, për dy ditë me radhë është zhvilluar takimi i dytë ndërkombëtar, ku morën pjesë përfaqësues nga partnerë lider, që nga Këshilli Kombëtar për Kërkimin e Italisë dhe nga partnerë të tjerë nga Italia, Kroacia, Bosnjë-Hercegovina, Serbia, Greqia dhe Shqipëria. Gjatë takimit partnerët u fokusuan tek roli i portëve si qendra që nxisin integrimin, inovacionin dhe rritjen e potencialeve të pashfrytëzuara lokale. Në veçanti u diskutuam i bashkëpunimin me disa aktorëve kryesor të zinxhirit të ofertës inovacionit, si që janë institucionet arsimore, si përmarët dhe administrata publike, me qëllim që t'i kthej sfidat e ndryshme që prekin portet Adriatiko-Ioniane në mundësi për integrim, shkëmbim të frutshëm dhe shfrytëzim të kapaciteteve territoriale.